Përshëndetje për Radio Televizionin e Kosovës, i cili transmeton Eurovisionin drejt për drejt për gjithë juve që keni dëshirë ta ndiqni. Nuk kemi dyshim që edhe sonte do të jemi gjithë shqipet së bashku. Mos harroni ta votoni numrin 10. Sonte dhe ne urojmë të bëjmë krenar siç ju kemi bërë deri tash. Faleminderit shumë për mbështetjen e emërtimit dhe në emër gjithë familjes dhe ekipit që po punojnë pa fund që ne të prezantohemi sa më mirë. Ju duam shumë.